në lidhje edhe me ato, me DAP-in dhe me vendet e punës. Po më thoshe një histori personale. Po, unë e kam dëgjuar nga disa herë. Shikoj, duket sikur në fasadë sikur ka konkurs. Po. Jam e bindur që në disa raste ka njerëz që e marrin me merit, po në shumicën e rasteve me çka kam dëgjuar, është komplet një garë pa barabartë. Ka shumë skema që administrata dhe ata që e drejtojnë administratën i bëjnë. Për shembull, të marrin ty që të kanë mik me kontratë provizore që s'kanë nevojë për konkurs, të mbajnë një vit, ti ja mëson gjithë gjërat zanatit pozicionit punës dhe normal kur të bëhet konkursi do fitosh. Po kjo është prapë për të bërë me hile. Domethënë, sepse nuk është mundësia e barabartë për atë që vjen pa pasur. Ti e ke marrë diku që e ke tëndin, e ke lënë një vit punoj aty me kontrata provizore duke shtyrë, duke shtyrë. Nuk ka kontratë provizore në administratë publike. Ai ka kontrata provizore sa duhet në administratë. Ai është kualifikuar. Ka vetëm internshipin, që është për studentët ekselent, nuk ka kontratë provizore. Qarta zgjidhja ato që nxorën për studentët, po ti mbledhësh ti gruposh bashkë, përfundojnë tek niveli ekonomik dhe shpresa që kanë për Shqipërinë. Po, po. Kjo unë nuk duhet të futem debatet këtu tani dhe prandaj vjen keq që kush qeveri ka bërë më mirë ose më keq këtë punë. Problemi është që ne nga shifrat duhemi qartë që jemi vendi dështuar në këtë aspekt. Po. Nuk ka rëndësi kush e ka bërë pak më mirë, kush e lagu pak më shumë apo pak më pak. Dhe ajo që ne shikojmë është e qartë. Po ti mbledhësh standardin ekonomik, oportunitetet. Vetëm gjerë gjë, ma kthe pak te paraparki që duhet ta bëjmë sepse këtë e vëre që nuk e merr parasysh askush. Mi kthe pra tani. Në start, në vitin 1990, në raport me vendet e tjera ne kemi qenë më dizastër apo jo? Ti kur dili nga Shqipëria për të hyrë në Maqedoni, të dukej sikur hyje në Europë, maniteshe, shko sot në Maqedoni, domethënë do nisësh dhe startin nga jemi nisur. Këto janë vende që kanë pasur emigracion në vitin 90, Maqedonia ka pasur emigracionin gati sa tani, po ishin sepse ishte i balancuar vetë, ishin luftë, po pra kishin të drejtën e largimit. Kurse ne na ka ndodhur çi, si është rritur kurba brenda vitit. Po, po shqetësimi ynë që duhet kemi nga ato shifra. Se ne jemi nisë dhe nga hiçi, ëh, duhet krahasosh se shikoj, është ndoshta në Europë ne jemi kemi qenë më keq nga gjithë. Shikoj, Shqipëria çdo jo ndoshta, po me siguri. Shqipëria ka pasur të gjithë gjatë periudhës komunizmit. Për shkak se nuk lejoheshin njerëz të dilnin jashtë, këtu popullata të vinin as nga qyteti në qytet, jo më jashtë. Këtu popullata është shtuar dhe është normale që në vitin 90 do kishte një shpërthim demografik jashtë Shqipërisë. Se këto vende kanë shfryrë, shife. 20% në 90-ën, 30, 25. Po për vetë në 90-ën në këto shifra. Tjetër njësoj e ke, është shifra. Po pra sepse emigracioni kishte ndodhur. Dakor, pra po edhe ne kemi shfryrë se i thon 30 vjet, e kupton? Po 30 vjet, por shit çfarë kurba kemi shfryrë. Shqetësuese tek ato shifra. Është fakti që neve vazhdojmë kemi rritje. Ky është problemi. Dhe kjo tregon se fillimi ishte dështimi i komunizmit, vetë 5 vitet e para mas 90-s, apo 8 vite, apo 10 vitet. Po fakti që ne vazhdojmë rrisim përqindjen, kjo tregon që ne kemi vazhduar të dështojmë dhe jemi vazhdojmë me atë sipas atyre shifrave, vazhdojmë të jemi të dështuar. Kështu që këtu çështja qëndron, pse nuk kemi zhvillim ekonomik dhe ngado që ta vërtisësh, fakti që pse ne nuk kemi zhvillim ekonomik mjaftueshëm për të kriju vende pune, ekonomi, oportunitete, është për shkak të mentalitetit korrupsion. Por ka një problem. Edhe kur ne kemi pasur ritmin e zhvillimit shumë të lartë se Maqedonia, dhe ti e di shumë mirë kohën kur e kemi pasur, ne nuk e kemi pasur emigracionin më të vogël se sa këto vende. Jam dakord. Pra dhe kur ne kemi pasur ritëm zhvillimi shumë të lartë, kemi pasur emigracion më shumë.